Interesi I të rinjëve për arsimin profesional po vjen gjithnjë në rritje. 75 është numri I zënësve të regjistruar që për një korrikut në shkollën profesionale Kolin Gjoka në Lezhë, ndërsa procesi I regjistrimeve do të vijojë deri në fund të këtij muaji dhe do të rini sërish në shtator. Drejtori I shkollës Kolin Gjoka, Bardhe Gjonaj, thotë se arsimi profesional po kërkohet kryesisht nga nxënës me rezultate të mira në mësime. Në shkollën e mesme profesionale Kolin Gjoka, kemi filluar me regjistrimet për nxënësit e klasës së 10 në të 5 drejtimet, që me një korrik, dhe sot numri I tyre ka rritur në 75, por sigurisht që do të rritet shumë, sepse ne do të regjistrojmë nxënës deri me datën 31 korrik, dhe do të rikthehemi përsëri në shtator për ndonjë që ka ngelur pa u regjistruar për arsye të ndryshme. Shkolla jonë, si çdo vit edhe këtë vit, ka marrë gjitha masat për ta rinisur vitin shkollor me gjitha kushtet. Kjo është fal punës tonë, të stafit, mbështetjes së institucioneve, të ministrisë, por veçanërisht të projektit aftësi për punë dhe shumë projekteve të tjera evropiane. Ne jemi shumë të angazhuar që gjithçka të shkojë më së miri, sigurisht duke respektuar edhe rregullat anti-Covid. Numri I regjistrimeve deri tani është pothuajse një lloj me numrin që kemi patur vitin e kaluar në këtë periudhë. Sigurisht që këtë vit numri I atyre që përfundojnë klasën e 9 është më I ulët se vitin e kaluar, por ne do të bëjmë pamundurën që të rrisim numrin e nxënësve të regjistruar. Theksoj që e veçanta është se po regjistrohen gjithnjë më shumë nxënës me rezultatet e larta dhe shumë të larta nga e gjithë zona. Në shkollën profesionale në Lezhë ka 5 drejtime të ndryshme, por dega më e kërkuar është hoteleri turizmi, ndërsa nxënësit që ndjekin arsimin në këtë shkollë janë nga të gjitha zonat veriore të Shqipërisë dhe më gjerë.